Mirëmëngjes zoti Nikçi. Mirëmëngjes. A keni nisur hetimet për ngjarjen e mbrëmshme dhe cilat janë pistat kryesore ku dyshon prokuroria? Fillimisht mbrëmshi pasojë një incidenti me anë zjarrit, dy persona kanë mbetur të vrarë në pej dhe një person tjetër është plagosur. Me rastin e zjarrit më njëherë ka dalë prokuroria ku dyshon dhe përpamje ditë krimeve të rënda së bashku me njësi të relevante policore. Murrën të prokurorës janë dërguar dy trupat të pajet në institutin e mjekësisë ligjore në Prishtinë për kopdukim, ndërkaq personi plagosur gjendet në qendër klinike universitare në Prishtinë për tratman me të tërheshëm mjekësor. Është në mënyrë intenzive, është duke u punuar të sqaronte të farrafana si fikar deri te ky rast tragjik. Besoj se gjatë ditës si prokurori do të dalim me një njoftim zyrtarës se çfarë ka ndodhur dhe cilat janë rezultatet e hetimit që kanë ardhur nga vendi i ngjarjes nga pistat e hetimit. Po, zoti Nikçi, a ka pasur ndonjërin prej këtyre personave të përfshirë në këtë konflikt që ka pasur edhe më herët, ndoshta të tilla ngjarje apo edhe ka qenë përfshirë ngjarje të tjera që mund të ketë shkuar deri në polici apo në prokurori? Realisht, si që fara dhe Kosovo, ka qenë një rast që ka të përbitur, jo vetëm të jenë për gjithë Kosovën, përshka që ka qenë aqe papritur, mirë po në basë të kaluar kriminale, asë njëri nuk rezultat që ka pasur në kaluar kriminale para prakisht që mund të ketë pasur njëri me rastin. Mirë po, ajo që ka mund të vend është në gjatë ditës, dalin rezultat preliminare të jetimeve dhe dhe të mësumë në shumë shkaqeve të këti incidenti dhe rrëtanës që kanë quar dhe të vdekje dy personave. Zoti Nikçi, të dy personat që janë konfliktuar kanë qënë të armatosur dhe a ka patur shoqërime nga persona që kanë qënë pranë tyre, ka patur shoqërime në polici? Në këtë aspekt, në duhet që jemi rezervuar, për shkak se presim edhe raportet detajnë nga prokurorje që da ka qenë në vendin dhe njëjarës, dhe besoj që sot gjatë ditës në dalim e një njëftim zyrtar, ka edhe armë të konfiskuar në vendin e ngjarjes dhe besoj që ekspertiza do të sqaron të rrethana të fizikale të këtij rasti tragjik. E qartë, faleminderit për këto informacione lidhur me ngjarjen e mbrëmshme, zoti Nikçi.